Bumi udhëtimeve pas pandemis dhe qmimet e larta të biletave nuk të regojnë shenjat të nga gjatë vitit të ardshëm, pavarësish pas sigurisë ekonomike dhe pakësimit të kursimeve të familjeve, ndërsa mbetin pikpyet e arretha saj se saj gjatë do të vazhdojnë të kënaqen konsumatorët, linjat aerore, hotelet dhe analistët, thonë se udhëtimi dhëtimi kam betur një përparësi kërësore. Udhëtimi botror arriti rreth 90% të niveleve para pandemisë këtë vit, sipas shoqatës ndërkombëtare të transportit ajror. Rikthimi u drejtua nga vizitorët nga vende me klimë të ftohtë për në Evropën Jugore, pavarësisht nga temperaturat në rritje rekord. Sondazhet e disa prej kompanive të udhëtimit tregojnë se sipas 47% të anketuarve, udhëtimi ndërkombëtar ishte një kategori shpenzimesh me prioritet të lartë edhe për vitet 2023-2024. Kampionët e sondazhit u morën nga udhëtar britanik, francez, amerikan, gjerman dhe ata nga Singapori. Këto tendenca rritën fitimet tremujore të, të kompanive të udhëtimit, me operatorët e lundrimit që raportuan rezultate rekord në javët e fundit. Operatorët dhëtimit, e udhëtimit Booking Holdings dhe Airbnb thanë se të ardhur atë rritën për katsish 27% dhe 18%, ndërsa kompania aerore Delta dhe gjigandi oteleve Marriott International parashikojnë kërkes të fort në të ardhmen. Kompania aerore Gjermane Lufthansa tha se rezervimet për pjesën tjetër të vitit aktualisht e i kalojnë 90% të nivelit para pandemis dhe sezonin veror që shtrije deri në të torë, United Airlines po zgjerojnë mbulimin e pajsorit këtë vjesht me fluturimit të reja në Manila, Hong Kong, Taipei dhe Tokyo. Në përgjësi kërkesa globale për pasajer vlerësojt të rritet me 22% në bazë vjetore gjatë këti viti dhe me 6% në 2024-ën, tha shërbimi investitorve mudis. Qmimet e biletave të cilat në disa raste janë rritur me përqindjet dy shifrore që nga pandemia nuk ka gjasa të bjenë. Analistët e tregut shprehen se udhëtarët në Europë dhe Azi nuk pritet të shohin lehtësim të konsiderueshëm të çmimit këtë vjeshtë, Tarifat e kompanive aerore për destinacione ndërkombëtare të larta pritet të mbeten të larta derisa oferta të tejkalojë nivelet para pandemisë, kërkesat të normalizohet dhe çmimet e karburantit të avionit të bien më tej.